nëse besimtar musliman të gjithë në një mënyrë apo tjetër mundohemi që të afrohemi tek Zoti ynë gjatë këtij muaji të bekuar të Ramazanit, në veçantë po edhe në muajt e tjerë në përgjithësi. Dhe për të afruar tek Allahu Teala, sigurisht se ka edhe punë të cilat Allahu Teala i dën më shumë se disa punë të tjera, sepse jemi në sezonin më të begatshme, më të bereqeshme të vitit, sezonin e Ramazanit. Andaj do të shohim cilat janë punët të cilat robi e knaq veten e vet në radhë të parë, por edhe kryen obligimet ndaj Zotit, afrohet ndaj Zotit. E para, gjithë besimtarët musliman mendojnë se në Ramazan puna kryesore është agjerimi. E që në fakt puna kryesore që e ka për veten e vet robi musliman është namazi. Sepse në Islam prej shtyllave kryesore që duhet i praktikoj besimtari musliman pas asaj që është besimi me zemër dhe shqiptimi me gjuhë, do me thonë shahadetit, puna kryesore e para do të thotë prej shtyllave fundamentale të fesë është namazi. Dhe nuk ka punë më të dashur, dhe nuk ka punë më të mirë, dhe nuk ka punë që të afron tek Zoti më shumë se sa namazi. Kur flasim për namazin, e kemi për qëllim namazet obligative, namazet farze. Për ata, Allahu Teala e ka obliguar namazin mbi qiellin e shtatë. Do më thonë, kur është bo farz, kur është bërë obligim namazi, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ka qenë në tokë, por e mori me leku Gjibril alaihi wasallam edhe i kaloi hapësirat qiellore, edhe shkoi mbi qiellin e shtatë u taku me Allahun Dhul Xhelal, edhe në fund pasi e përfundoj këtë vizit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu Teala i dha si shpërblim, i dha si dhurat, si hedije, pes kohët e namazit brenda ditës edhe natës. Në fakt, fillimisht kanë qenë 50 namaze të obliguara, farz, edhe pejgamberi alayhi salatu wasalam i ka pranue. Mirë po pastaj, kur ka zbrit poshtë, është takua me pejgambert, me vëllezërit e tij, se pejgamberi janë vëllezër, dhe është taku me Musaun alayhi salam, e Musa a.s. me pyti i tha, o Muhammed, qka të ka dhonë Allahu për umetin tënë? E pejgamberi a.s. i tha, mi ka dhonë 50 kohë brenda ditës edhe natës. E Musa a.s. i tha, o Muhammed, lutë Allahun që ti paksan ato, sepse une kom qenë të një popull tjetër, të një umet tjetër që kanë qenë fizikisht ma të fort edhe gjatësin e jetës e kanë pasë ma të gjatë, mirë po nuk kanë mujtë me i kryje. Atër pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka lutë Allahun derisa kanë mbet 5 namaze, tek Zoti janë 50, kush i fal tek Zoti regjistrohen 50, ndërsa kush nuk i fal regjistrohen 5 namaze. Do të thonë shpërblimi kush i fal 5 namazet është sikur të ketë fal 50, ndërsa kush i lëndron Zot do t'i jap llogari para Zotit për 5 kohët e namazit dhe Allahu Teala e zgjodhi do të thot hapësirën qellore për me obligue namazin. Andaj për çdo njeri prej neve si besimtar musliman në Ramazan edhe jashtë Ramazanit duhet të jetë prioritet namazi. Në radhë po namazet obligative farze, e tash është e rëndësishme të flasim shkurtimisht edhe për namazet vullnetare, sepse unë besoj që çdo njeri prej besimtarëve musliman që është i vetëdijshëm edhe din rolin edhe din rëndësinë edhe pozicionin e namazit nuk e ka këtë problem, domethënë me fal namazin ajo. Mirpo ajo që duhet të jemi të kujdesshëm në Ramazan është e udhës nëse ka mundësi që namazet të falim brenda mundësive të falim në xhami. E dyta, të jemi të kujdesshëm që të mos na ikë asnjë namaz sunet apo namaz vullnetar. Që të jemi të kujdesshëm që namazet vullnetare në Ramazan të mos i lëm asnjëherë. E pas taj kje shprehi, ndoshta edhe në ngulitet në zemrat edhe në mendjet tona, pas taj jo ashtojmë edhe jashtë Ramazanit. E një rëndësit veçantë është edhe namazi, përveç këtyne namazëve, du më thonë që i falim zakonisht, është edhe namazi i teravive, që është namazi veçantë në Ramazan. E është mirë edhe namazin e teravive, mos me laun asnjëherë, edhe me falë, mundësisht në gjami, me imamin, me gjematin, edhe me i falë, du më thonë, aq rekate, sa i fal imami, pra me fillua me imam, edhe me përfundua me imam. Se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, men qama me al imam hatta jansarif, kutibe lehu qiyamul lejle,
kush e fal namazin e taravis me imam, derisa imamit aprofundon atë, i regjistrohet tek Allahu sikur të ketë fal namaz të natën.